Luzin Bash ka takuar qytetarët e urës vajgurore të Beratit për të ftuar të bëhen pjesë e protestës së 16 marsit. Lideri i opozitës Basha u ka shpjeguar banorëve të kësaj zone se fillimi i ndryshimit është largimi i qeverisë Rama, e cila sipas tij ka vjedhur zgjedhjet. E pas kësaj u takon atyre të vendosin për alternativën më të mirë. Mua dhe qeverinë time do na kenin krah, nuk do të shikosh atij është mesjet. Çfarë do të thotë kjo? Ato fondet që do t'japin për subvencione, do të jenë për prodhimin, por veç kësaj do të kemi fonde vetëm për infrastrukturën, për rrugët e aksesit që ju çojnë në ardhmë. Por 130 vjetë shitim. Për ujësjellës. Në prag të protestës së shtunës, Basha ka paralajmëruar edhe forcat e policisë. Çdo kush që shkel ligjin dhe godet qytetarët, do të vishum shpejt dita ta paguaj. Ja drejtoj këtë në veçanti atyre që ndjekin urdhat paligjshëm. Shumë shpejt, shumë më shpejt se çu apret mendja, do të vi dita ta paguajnë faturën për shkeljen e ligjit. Por kreu i Partisë Demokratike ka theksuar se rruga e opozitës drejt pushtetit do kalojë nga zgjedhjet. Jam në prokurori. Ne nuk kemi nevojë të ecim mbi kufoma për shkollën pushtetit. Po ju vjen fundi. Ne kemi nevojë të jemi gjithë bashkë. Është vërtet. Basha ka paralajmëruar ashpër të gjithë ata që sot mbështesin kryeministrin Edi Rama. Çdo kush tjetër që tani që i ka dalë era parlamentit Krimit, vazhdon dhe i kre bishtin, është aleat i Krimit organizuar. Është bashkëpunëtor i Krimit organizuar dhe kësaj bande ajdutësh që po vjedh shqiptarët. Deri më tani, gjithë faktori ndërkombëtar e ka cilësuar qeverinë dhe parlamentin legjitim, duke u pozicionuar kundër vendimit të opozitës për djegjen e mandateve.